Dear President Taci, dear Ambassador Bratton, dear Ms. Putiniki, Ja, mirë se vini. Dhe zoti Berisha, të representatives of nderuar, Kosovo government, distinguished guests, ladies and gentlemen. të nderuar mysafir, zonja dhe Violence against zotri. women and girls is a human rights violation. It not only threatens the security and safety of its victims, but it also influences the communities and societies they Por live. të prek edhe shoqëritë This is a message cilat from the OSCE udhëheqim. Ky Secretary është General mesazh Konferencë. i sekretarit të përgjithshëm të The OSCE mission in Kosovo Osbe-Së. has the pleasure to Misioni i present the Osbe-Së në Kosovë ka findings of the survey kënaqësinë që të on paraqes well-being and safety of women in Kosovo. This gjetjet e survey këtij sheds raporti dhe light ky on studim the forms of violence that women and girls suffer in Kosovo. And it paraqet provides gjetjet policymakers kryesore, with platforms with data and tools to improve Kosovo legal framework and its policies. paraqet të dhëna në lidhur me zbatimin e legislacionit në Kosovë. Dhe siç mund ta shihni në agjenë, Distinguished keynote speakers kemi and our expert Ms. Rani Rëndësishëm. Siegel will give a detailed presentation on the results of the survey later in this day. që do të folin lidhur me këtë temë lidhur me këtë prezantim. Së pari duhet t'jap fjalën ambasadorit Jan Bratu në kuadër të patronatit së cilit organizohet ky takim. Thank you very much for that. Good morning, everyone. Respected President Taci, Poštovani predsjedniče Sači, Natalia Kosnova, head of the ambassador, head of the EU office in Kosovo, Mr. Chelai, national coordinator, respected Mrs. Berisha, Të nderuar ambasador, guests, poštovana gospođo ladies and Berisha, gentlemen. First of all, let me thank you all for being with us today for the launch of the survey on the së pari falenderoj të gjithëve për lancimin e kësaj ankete, days of activism against gender-based violence. që është pjesë e 16 ditëve të aktivizmit kundër të fushatës aktivizmit kundër dhunës në baza gjinore, që është fushatë ndërkombëtare që bën thirrje për pandalimin dhe eliminimin e dhunës ndaj gruas. objavljivanje ovog izvještaja. The OSCE mission in Kosovo Misioni i Osbe-Së në is Kosovë proud to be part of this effort, është and I thank krenar, all of që our është pjesë e partners kësaj for their përpjekjeje dhe unë good falenderoj partnership gjithë and partnerëve për partneritetin e mirë. not just for the Ky preparation raport but also Ne in samo all kada je other reč o endeavors, është bëri mundur fal ndihmës së gjithë jush. actually the prevention of gender-based violence. This report would Ky only raport have been do possible të with considerable financial bëri mundur vetëm me kontributet e konsiderueshme financiar nga Bashkimi and Evropian significant quality assurance dhe by me the UN Population Fund, sigurim UN cilësisë në Women, masë të madhe nga UNICEF, as well as the governments UNDP, of Austria, UN Women, Germany, UNICEF, Italy, si dhe qeveritë Liechtenstein, e Austrisë, Finlandës, Gjermanisë, Italisë, Liechtensteinit, Hollandës, Norvegjisë, Suedisë dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. I think we're in stereo. Diçka kemi probleme me zërim, nëse mundemi ta rregullojmë. Then I'll turn mine off. That doesn't work either. Okay. No? Okay. Jedan, dva, EU fixes the problem. jedan, dva. No. Anyway, let me continue the speech. I'd like to. I would like to take the opportunity also to acknowledge the openness and I have to say the bravery of the 1,900 women from all parts of Kosovo. Dua t'ju falenderoj për këtë mundësi dhe të Interviews and contributed ju të falenderoj this report. Jedan, dva. për trimërinë For many of më shumë se 1990 grave nga viset e ndryshme të Kosovës participating in the survey was not easy. që kanë dhënë intervista dhe kontributet e tyre në përgatitjen e këtij raporti. Mic is working. Okay. Yeah. Yes. It was. Now we're back. Participating in the survey was not easy. It was very difficult. And in fact, for many, it was a traumatic experience. Pjesëmarrja në këtë anketë ka qenë mjaft traumatike për shumë për këtyre grave, shumica për cilave nuk kanë folur kur më herët Većina njih nikada nije razgovarala o ovome. Strangers about these experiences. And we can all imagine just how difficult Ne that gjithë was. mund të paramendojmë se sa e vështirë mund të ketë qenë pritimi i tyre. Dua t'i falenderoj të gjitha këtyre grave. Dua t'i And falenderoj today we are launching dhe a sot survey kur po lancojmë këtë anketë, based on their experiences. duhet ta kemi parasysh që kjo është e bazuar në përvojat e The tyre. survey, I think, could and should mark Anketa an important step do towards të shënojë ending një hap violence të rëndësishëm that women drejt in Kosovo dhënies to fund this day të continue to dhunës suffer. të cilën e përjetojnë gratë dhe The vajzat. report sheds light on the prevalence of kudo. violence against women in Ky Kosovo. raport
hedh dritë mbi Civil society dhunën organizations në bazat have, gjinore në for Kosovë. years, Organizatat e shoqërisë civile për vitet e tëra and comprehensive kanë mbledhur të dhëna të forta dhe in order gjithërsisë to be able to advocate për të qenë në gjendje të avokojnë për politika të bazuara në dëshmi dhe për veprime të bazuara në dëshmi drejt against women and girls. çrënjosjes së dhunës ndaj gruas dhe vajzave EU-led në Kosovë. survey follows the same methodology that the Ky European raport i Union Osbe-Së Agency for ndjek të njëjtën Fundamental metodologji Rights used që ka përdorur edhe Agjencia e BE-s për të drejtat themelore në raportin e tij të publikuar for the EU në member vitin states. 2014 për qëllim të shteteve të BE-s. Exactly the same. Metodologjia pra aplikuar këtu është krejtësisht e njëjta. We have conducted, the OSCE has conducted OSBE ka similar kryer surveys to the anketet e one njëjta conducted me here in këtë Kosovo, në in all Kosovë countries of the edhe në region. të gjitha shtetet e tjera të rajonit. Violence against women, Dhuna ndaj gruas gender-based është violence, formë e dhunës në baza gjinore që pengon shumë nga pjesëmarrja në jetën politike, ekonomike dhe publike në shoqëri. Kjo është një prej shkeljeve më të përhapura të drejtave të njerëzit e që ngërthen të gjitha gjeneratat dhe komunitetet në Kosovë, por dhe në mbar botën. 1-2. in the region and worldwide. Kosovo, according to the OSCE survey, Sipas kësaj ankese të mbar BE-s, stated that they have experienced psychological, 8% e grave kanë theksuar se kanë përjetuar dhunë fizike dhe ose seksuale nga partneri i tyre në 12 muajt e fundit 3 in 10 say edhe that they have experienced sexual. 2/3 of the women living in Kosovo think that violence against women and girls is common in their communities. Over a quarter of those interviewed think that it is indeed not just common, very common. According to the EU-wide survey on violence against women from 2014, some 8% of women have experienced physical and or sexual violence in the last 12 months prior to the survey interview. And 1 in 3 women has experienced some form of physical or sexual assault since the age of 15. 1 in 10 women in the European Union has experienced some form of sexual violence since the age of 15. I mention these figures just to highlight that this is not a Kosovo issue. It is an issue of global importance. Also in the EU, also in my country. The results of similar OSCE studies conducted in the region show that violence against women is a common phenomenon. For instance, in North Macedonia and Bosnia-Herzegovina, 14% of women stated that they have experienced physical or sexual violence since the age of 15 at the hands of a partner or non-partner. In Serbia and Albania, the figure is 22%. So both Serbia and Albania, the figure is 22% for each. And in Montenegro, 19%. These are high figures, disturbing figures. And of course, according to Kosovo police, only in the first 6 months of 2019, there were 6 cases of murder, 4 cases the husband killed the wife. 6 cases of women being murdered. 4 cases husband was killing the wife. And in the last decade, 34 women in Kosovo have been murdered by their husbands or fathers. Many mothers also suffered domestic violence from their sons. It's an issue that involves everyone in the family. The data analyzed in our survey indicates that only 2% of women reported their most serious incident or current partner violence, including rape, to the police and social services. Only 1/3 of women feel very well or well informed about the support services available to them. So we should probably work to expand information about the options and the services that can be provided to victims of domestic violence. The survey results clearly indicate that there is a need to address the phenomena of violence against women and girls. But in order to address it, we first need to understand the attitudes, norms, and behavioral patterns that cause it. The survey, I think, provides a good starting point for this. The figures should not the least be a powerful call to action. Action by all of us,
Of course, the biggest responsibility, the greatest responsibility for action, falls on the shoulders of the relevant institutions. However, I believe every individual, men and women alike, must play an active role in preventing all forms of gender-based violence. Gender-based violence is violence not only against the individual, it is violence against the family, and it is violence against the society. And we must work to eradicate it. The survey also underlines the immediate need to amend and implement legislation, improve services for victims, and to provide continuous training to police, other security services, social service providers, and others, in order to create a safer environment for women and girls in Kosovo. Finally, the report assists, we hope, will assist institutions by contributing to their work towards effectively implementing the United Nations Sustainable Development Goals, by enabling the use of internationally agreed comparable data disaggregated by sex, age, rural-urban groups. This will assist the Kosovo Statistical Office to review progress and challenges in implementing the international commitments for ending violence against women and girls. The report represents the voices of women in Kosovo, and it offers concrete recommendations to Kosovo institutions. I would invite you all, if you haven't already, to take a copy of the report and to use it in your daily work, in helping to tailor your activities towards prevention, protection, and investigation of violence against women and domestic violence as a phenomena in general. You can start by simply recognizing the issue and listening to the victims, who are often shamed and blamed into self-destructive silence. It is only through shared understanding and joint action that we can achieve a significant change. And I would like to ask all of you here today to be personally part of this change. Thank you very much for coming. Thank you. Ambassador, thank you for the extensive overview of the survey. Gender equality and prevention against violence are guaranteed in the Constitution of Kosovo. For that reason, we have invited President Taci to speak today, and we are honored with his presence. Thank you, President Taci, for being with us today, and the floor is yours. Faleminderit shumë. Nderuar ambasador Bratu, nderuar ambasadore Apostolova, zonja dhe zotrinj. Dua të filloj duke ju përgëzuar për këtë studim jashtëzakonisht të vlefshëm për shoqërinë kosovare, veçanërisht për gruan dhe fuqizimin e saj. Raportin e pranova më herë dhe pata rastin që të shoh të gjeturat e tij. Milioni të ndoj me ju ndjenjën që pata kur po shpletoja raportin. Ndjenja parë ishte ajo të shprimit me pozitën e gruas, me dhunën që ushtrohet kundër saj, me kërcënimet për mirëqenjen dhe sigurinë e tyre në shoqërinë kosovare. Traumat, të thellat e luftës, të gjenocidit, të represionit e të diskriminimit, të përjashtimit dhe mohimit e të drejtave prekin thellë në shoqërinë tonë. Prekin edhe pozitën e gruas si edhe mundësinë e të shoqërisë për të përballur me problemet më të thella dhe më të rëndësishme. Por, në vetë këtë raport, gjeta arsye edhe për optimizëm dhe kurajo për të vazhduar me zhvillimin dhe transformimin e shoqërisë kosovare. Prandaj, më lejoni të përmend 3 të arritura të rëndësishme të këtij raporti. E arritura e parë është se edhe Kosova është përfshirë në këtë studim të rëndësishëm. Jam i vetëdijshëm
për pengesa që i bën shtetit e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Nuk do të flas sa pa drejt është kjo që ndodh qytetarët e Kosovës, por dua të shpreh mirënjohje që keni bërë çdo gjë që të përfshin edhe Kosovën në këtë ulëmtim. E keni vend të drejta dhe liritë e individit, qytetarit e Kosovës, mbi çdo politikë të ditës e interes të grupeve apo shteteve të ndryshme. Për këtë po jam mirënjohës. E arritura e dytë është se sa po shumë nga prezentimet që pata rastin të shihja me herët. Në këtë anket, ju keni prekur vetë icebergun e jo vetëm majën e icebergut. Post respondentëve, pyetjet, intervistat, kanë zgjedhur në fakt të dhëna që kërkojnë debat e diskutime thelbësore në shoqërinë kosovare. Për më tepër, anketa që po e publikoni sot nuk bën vetëm konstatimin e gjendjes, por kërkon shkaqet, analizon shkaqet dhe pasojat si dhe jep rekomandime për të përmirësuar. Po flasim për përmirësimin e pozitës së gruas në Kosovë për fuqizimin e saj. Por gjithmonë të vetëdijshëm se emancipimi i gruas në Kosovë do të thotë emancipimi të shoqërisë. I gruas në Kosovë do të thotë fuqizimi i parimeve të lirisë, barazisë, dinjitetit që vlen për të shoqërinë tonë. Pra, me punën e juaj, ju po ndihmoni debatin e përgjithshëm shoqëror në Kosovë dhe emancipimin e të shoqërisë. Prandaj si presidenti i Kosovës, po jam thellësisht mirënjohës për këtë. Dhe treta, duke organizuar konferenca të tilla, ju arrini të mbani në majta nevojën për fuqizimin e gruas. Të dhënat që do t'i shpalosni sot, këtu do të kontribuojnë për një debat me të argumentuar. Rekomandimet tuaja do të ndihmojnë në ndërmarrjen e hapa për të përmirësuar pozitën e gruas në shoqërinë kosovare. Është e vërtetë që përkundër sfidave dhe historisë tonë, kemi bërë hapa të mëdha përpara në fuqizimin e gruas dhe avancimin e rolit të saj në shoqëri dhe institucione. Por, ky është vetëm fillimi. Kemi ende rrugë për të bërë për të garantuar barazi të plot gjendore në shoqërinë kosovare. Me përkushtimin dhe njohuritë tona dhe me përkrahjen tuaj, do të vazhdojmë të ecim përpara derisa çdo grua dhe çdo vajzë të ndihet e barabartë në shoqërinë tonë. Të ndihet e sigurt, e pranuar, e mbrojtur, e barabartë dhe e lirë. Do të vazhdoj të angazhohem për këtë synim dhe mund të llogarisni përherë në përkrahjen time. Sa njerë faleminderit shumë. President, thank you for your addressing. Faleminderit shumë për adresimin tuaj. Ne kemi përdorur metodologjinë e Agjencisë së Bashkimit Evropian për të drejtat themelore dhe kemi prodhuar këtë anketë për mirëqenien e gruas në të gjithë rajonin. Që u bota shap. Okay. Yes, vetëm një resetim se kemi pas pak të lashë. We apologize, we had just a technical glitch, so we are going to reset the equipment so that it's okay. You can start again. No. It's not. Okay, I think I'm on. Okay. The Serbian well-being
and safety of women in Kosovo is based on the Raporti methodology used by the European Union sërb Agency for për Fundamental mirëqenien Rights. For their e report, gruas violence është i bazuar në metodologjinë e Agjencisë së Bashkimit Evropian, It was published i 2014. cili është publikuar në një raport që është publikuar në vitin 2013. Kjo anketë e re tregon që dhuna fizike dhe psikologjike ndaj gruas është një shkelje e rëndë të drejtave të gruas në çdo shtet të Bashkimit Evropian. Shkelësia e saj ambasadori Apostolova do të na adresohet për këtë çështje gjithashtu. Faleminderit shumë dhe i nderuari President Thaçi, i nderuar ambasador Pratu, zëvendës ministër Qelaj, të gjithë anëtarët e këtij panelit të nderuar mysafirë, kam kënaqësinë që të marr pjesë në lancimin në shpalosjen e raportit të mirëqenies së gruas implementuar nga partneri ynë Osbe-Së dhe BE-ja është një prej donatorëve kryesor. Dhe kjo është një pjesë e një raporti më të madh që do të implementohet në Evropën juglëndore, si dhe në Moldavi dhe Ukrainë, dhe me të vërtetë jam e kënaqur që Kosova është pjesë e kësaj. Dhuna ndaj gruas nuk është vetëm fenomen në Kosovë, siç e theksoi edhe ambasadori Bratu, apo në këtë rajon, por në të gjithë botën. Dhe kjo përfshin forma të ndryshme të dhunës fizike, seksuale dhe psikologjike, dhe me të vërtetë është vështirë që të parandalohet dhe pastaj të mbrohen viktima. Dje isha në Mitrovica duke udhëhequr bisedimet gjinore atje dhe pati një pajtim të përgjithshëm që përkundër ndikimit social, dhuna në familje mbetet përgjithsisht e paraportuar në gjithë botën. Në veçanti në Kosovë, të dhënat mungojnë në përgjithësi apo mblidhen në mënyrë jo konsistente. Pra, çdo përpjekje në përmirësim të dhënave për të pasqyruar realitetin është thelbësore për të përcaktuar politikat e më të tjeshme. Zëvendës ministri Qelaj është një pionier i kësaj iniciative. Një arritje e rëndësishme gjatë mandatit e tij për 2 vjet si koordinator nacional për dhunën në familje ka qenë themelimi i një databaze për rastet e dhunës në familje. BE-ja ka pasur kënaqësinë që të arrijë bashkëpunoj në vendosje në themelimin e kësaj databaze për një projekti rajonal implementuar do të thotë nga UN Women. Ne besojmë që qeveria e re e Kosovës të vazhdojë këtë përpjekje kaq të rëndësishme dhe të ofrojë, të sigurojë fondet e nevojshme për ta mbajtur këtë databazë. Normat sociale dhe qëndrimet tradicionale kontribuojnë në stigmatizimin e viktimave, në shpalosjen e këtyre rasteve dhe kërkimin e ndihmës. Shumë nga nuk i besojnë institucioneve kompetente siç është policia, gjyqësori apo sektori shëndetësor. Viktimat duhet të ndjejnë që janë të sigurta për të folur dhe kështu ka nevojë për më shumë resurse dhe personel për të ofruar një sistem të plot për këta viktima. Pajtohem anketën që përmirësimi kërkohet edhe në implementim, në zbatim të legjislacionit. Zyra e Bashkimit Evropian dhe përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian ka qenë partner kyç në hartimin e kodit penal të ri të Kosovës. Sa i përket dhunës së familje, kodi i ri është i qartë në kuptimin që trajton dhunën në familje si vepër penale të posaçme, që është në pajtim me Konventin e Stambollit për dhunën ndaj grave të vitit të 2014. Ky ndryshim është qendror për të penguar, për të luftuar dhunën ndaj gruas. Koordinatori nacional dhe institucionet tjera po bëjnë përpjekje për të ardhmen e ligjit për mbrojtje nga dhuna në familje, që do të kontribuojë më tutje në kompletimin e kornizës ligjore. Përfundimisht, anketa thekson që mbështetja për shërbimet dhe strehimorët për gratë viktima mungon. Këtë vit, vitin e kaluar në këtë kohë, unë vetë dhe ambasadori Bratu pa të marrë pjesë në shumë organizime për 16 ditët e aktivizmit dhe pasaj inkurajuam qeverinë dhe komunat që të garantojnë financimin e strehimorëve. Derisa fondet u shpërndan, situata mbetet prapë e paqartë në disa strehimore. Ka nevojë që ky financim të jetë i qëndrueshëm, por edhe të harmonizohen trajnimet që merren nga punëtorët e strehimorëve dhe pastaj protokollet që zbatohen në kuptimin para, gjatë dhe pas strehimit të viktimave.
analizat gjinore financuar nga BE-a në vitin 2018 dhe dialogu i BE-s me të dyja institucionet në fjalë dhe organizatat e shoqërisë civile që përfaqësojnë viktimat të dhunës ndaj grave tregojnë gjetje të ngjashme me këtë anketë. Mund të thuhet që anketa jo detyrimisht nuk na ka thënë ndonjë gjë që nuk e kemi ditur, mirë po e ka paraqitur në një format që është një vegël të mirë për të ndihmuar vendimarrësit në Kosovë që të kenë dhëna të sakta dhe të besueshme dhe unë doja t'ju uroj për këtë. Përgjithsisht qeveria e Kosovës do duhet që të kujdesej për implementimin e duhur të ligjit duke ndarë buxhetin e duhur për institucionet kompetente. Resurset duhet të përdoren në mënyrë të mençur dhe të përgjithshme për të siguruar që mbështetja të ofrohet nga profesionistë të trajnuar mirë nga të gjitha institucionet në fjalë. Shpresoj që gjetjet e kësaj ankete do të kontribuojnë në përpjekje ku shumica e institucioneve dhe organizatat e shoqërisë civile po bëjnë në luftimin e këtij fenomeni të dhunës ndaj gruas. Shpresoj që të kemi një diskutim frytëdhënës sot dhe shpresoj që të kemi edhe një fushat shumë suksesshme të 16 ditëve të aktivizmit dhe të ndihmojmë grave në të gjithë këtë spektër. Statistikat e OKB-s vlerësojnë se 35% të grave në tërë botën kanë përjetuar dhunë fizike apo seksuale nga partneri apo jo partneri. Për më tepër vlerësohet që nga 80.000 gra që janë vrarë në vitin 2017 në nivel global, më shumë se gjysma e tyre janë vrarë nga partneri intim ose nga familjarët. Kjo do të thotë që 137.000 gra në mbar botën vriten nga një pjesëtar i familjes çdo ditë. Dhuna ndaj gruas është një problem pandemik global. Zonja Nushi, fjala është për ju. Your Excellency President Thaçi. Honorable Ambassador Brashi. Honorable Ambassador of Kosovo. Dear ladies and gentlemen, I'm happy. Me ju sot dhe shpresoj që edhe një herë së bashku në prag të 16 ditëve të aktivizmit të konfirmojmë angazhimin tonë të përbashkët për eliminimin e dhunës ndaj gruas dhe vajzave. Përgëzoj Osbe-Sën për publikimin e këtij studimi të rëndësishëm për cilin agjencionet e Kombeve të Bashkuara, UNFPA, UNICEF dhe UN Women kontribuan dhe ky studim do të na shërbejë secilit prej nesh në punën tonë dhe planet për të ardhmen. Institucionet e Kosovës përkundër sfidave me të cilat ballafaqohen kanë treguar seriozitet dhe gatishmëri në adresimin e dhunës në familje në kornizën ligjore, si dhe janë angazhuar në mënyrë aktive që të jenë në hap me rajonin sa i përket normave dhe standardeve të njohura ndërkombëtarisht. Ne ishim dëshmitar të ndryshimit të kodit penal së fundit, ku përfshi dhuna në familje si vepër penale e veçantë dhe u bë listimi i përkufizimeve të sakta të gjitha formave të dhunës në familje në harmoni me përkufizimet e Konvencës së Stambollit. Gjithashtu, një lajm i mirë ishte dhe vendimi i gjykatës kushtetuese ku lejoi ndryshimin e nenit 22 të kushtetutës për të përfshi Konventën e Stambollit në listën e instrumenteve juridike ndërkombëtare të zbatueshme drejtpërdrejt për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit në Kosovë. Ashtu, programi për barazi gjinore, i cili është në agjencionin për barazi gjinore dhe i cili pritet të aprovohet së shpejti, është në pajtim të plot me agjendën 2030 të Kombeve të Bashkuara, apo përkatësisht me objektivat për zhvillim të qëndrueshëm, me rezolutën e Kombeve të Bashkuara 1325, me platformën e Pekinit e të tjera. Në kuadër të Ministrisë Drejtësisë, ashtu si e tha ambasadorja Apostolova, në zyrën e koordinatorit është themelu për herë të parë në rajon baza gjithë përfshirëse të dhënave të integruara për raste të dhunës në familje. Kjo bazë të dhënave është financuar nga Bashkimi Evropian dhe shumë shpejt do të fillojë të funksionuaj dhe ju do të keni qasje në statistika, në kohë të duhur. Megjithatë, përkundër arritjeve ka ende punë për të bërë. Në 2 vitet e fundit, 19 gra dhe një vajzë të pambrojtura janë vrarë kryesisht në shtëpinë e tyre dhe ne e dimë që shtëpia për secilin prej nesh
duhet të ishte vendi më i sigurt. Unë do doja të drejtoja vëmendjen tuaj në një aspekt shumë shqetësues që zbuloi ky studim, përkatësisht një analizë të librave shkollor të vitit 2017, të përdorura në shkollat e Kosovës, ku pohohet se truri i mashkullit dhe i femrës janë të ndryshëm. Truri mashkullor është i kriju për të bërë, truri femror për të folur. Kjo duhet të ndryshojë, duke u siguruar që barazia të pasqyrohet në të gjitha sferat e arsimit, në trajnimet për mësimdhënës dhe në materialet shkollore. Si e tha ambasadori, sipas rezultateve të këtij studimi, 54% e grave deklaruan që kanë përjetuar dhunë psikologjike, fizike apo seksuale që nga mosha 15 vjeçare. Raporti gjithashtu tregoi se 48% të gravet anketuar besojnë se dhuna në familje duhet të mbahet brenda familjes, dhe kjo duhet të ndryshojë. Fatkeqësisht, edhe pse dhuna ndaj grave dhe vajzave vazhdon të jetë e përhapur në Kosovë, numri i rasteve të raportuara është ende shumë i ulët. Prandaj ne duhet të fuqizojmë mbjeturat e dhunës për të raportuar dhunën. Dhuna ndaj grave nuk është problem individual. Ai na shqetëson të gjithëve dhe për atë arsye nuk duhet të mbahet në sferën private. Më rëndësishmja, ne duhet të trajtojmë thelbin e problemit, dhe kjo ka të bëjë me stereotipet gjinore, normat sociale të vjetruara që mbështesin dhunën si dhe vlerat e sundimit të burrave. Gati 7 nga 10 burra në këtë studim ranë dakord se burri duhet të ketë fjalën e fundit për vendimet në shtëpinë e tij. Dhe një proporcion i ngjashëm i burrave besojnë se roli më i rëndësishëm i një gruaje është kujdeset për shtëpinë dhe familjen e saj. Ne duhet të angazhojmë burra, të gjejmë kampion që do të punojnë drejt ndryshimit të dominimit patriarkal në fushat të ndryshme të jetës. Ne duhet të arrijmë tek familjet dhe të sigurohemi që metoda e edukimit të fëmijëve tanë të reflektojë një realitet ku vajza dhe djemtë, gratë dhe burrat janë të barabarta në të gjitha sferat. Duhet të mësojmë djemtë tanë të respektojnë vajzat dhe gratë. Duke folur publikisht së bashku kundër dhunës në familje, ne mund të sfidojmë qëndrimet patriarkale dhe brenda shtëpisë dhe të tregojmë se dhuna në familje është krim e jo vetëm një fenomen shoqëror i papranueshëm. Agenda e Kombeve të Bashkuara 2030 për zhvillim të qëndrueshëm është zotuar që të mos lërë askënd pas. SDG 5 i kësaj agende synon të arrijë barazi gjinore dhe të fuqizojë të gjitha gratë dhe vajzat, dhe se një nga qëllimet kryesore përfshin eliminimin e të gjitha formave të dhunës ndaj gruas. Barazia gjinore nuk është fokus veç i SDG 5, por është i integruar në secilin objektiv të zhvillimit të qëndrueshëm. Prandaj, për të përfunduar, dua të konfirmoj në emër të agjencioneve të Kombeve të Bashkuara përkushtimin ton për të punuar së bashku për t'i dhënë fund dhunës ndaj vajzave dhe grave, dhe se ky përkushtim është i reflektuar qartë në prioritetet dhe strategjitë tona në të ardhmen në Kosovë. Faleminderit. Apologies for this. As Ambassador Bratu pointed out, more than a half of women... Ju kërkoj falje për këtë. Si shtë ambasadori, më shumë se gjysma e grave në Kosovë kanë përjetuar dhunë psikologjike, fizike apo seksuale nga duart e partnerit intim që nga mosha 15 vjeçe. Dhuna e partnerit intim, si formë dhunës fizike, është problem jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon. Institucionet e Kosovës janë duke bërë përpjekje të konsiderueshme në trajtimin e kësaj çështje dhe zoti Naim Çelle, koordinatori nacional për dhunën në familje, është kampioni ynë për parandalimin dhe luftimin e dhunës në familje. Zoti Çelaj, fjala është për ju. Nderuar president, zoti Taçi, nderuar mikim, nderuar ambasadori Jan Batu, nderuar ambasadore Kosolova, Vlora, nderuar Adelin, zonja dhe zotëri, është për mu një rast i veçantë dhe është kënaqësi me prezantuesat para jush.
një fjalë shkurt, pasi shumë çka unë kisha ndërmend me thënë u thënë nga parafolës femi, lidhur me gjendjen që sot pozitën e gruas, dhunën e familje dhe dhunën e baza gjinore. Është fakt që pabarazia gjinore është manifestimi i marrëdhënieve historikisht barabarta të pushtetit mes burrave dhe grave, që fatkeqësisht derivan në dhunë në baza gjinore. Zakonisht kjo dhunë burimin e ka në vetë mbajtjen e kontrollit apo pushtetit mbi gratë. Kjo formë dhunës është shprehur si dhunë baza gjinore apo dhunë familje, nga se edhe nga raportet që kanë publikuar Osbe dhe agjenci tjera vërtetohet se kjo dhunë ushtrohet pikërisht mbi gratë dhe vajza të shkelje drejtave të njeriut dhe paraqet diskriminim gjinor. Kosova nuk bën përjashtim nga vendet tjera, për më tepër kur e kaluara jonë dhe para dhe gjatë luftës është manifestuar me pabarazi dhe mohim të çdo vlere njerëzore e të drejtë për qenë si tjerë. Populli përjetoi agresion e luftë që rezultoi me jetë humbra, shkatrim e akte të tjera më të rënda. Dhuna seksuale në këtë periudhë është përjetimi më tragjik dhe brutal i akteve kriminale që janë kryer gjatë kësaj kohe. Përfundimi i luftës, Kosovën e gjen të shkatruar, pasojat ishin kudo, megjithatë aspirata e popullit për liri e barazi nuk ishte shuar, ishte koha e kthesave të mëdha, koha e shndërtimit që në themele kishte respektimin e të drejtave dhe lirive të njeriut. Ishte koha kur e drejta gruas dhe barazia duhej mbështetur me gjithë mekanizmat ligjore institucionale. Fal këtij momentumi të ri dhe gatishmërisë së shoqërisë sonë për zhvillim e emancipim, sot kemi infrastrukturë ligjore që në themele ka parimet dhe vlerat universale që promovojnë barazinë e gruas dhe vajzave. Kosova sot ka kriju mekanizma efikas për mbrojtjen e grave nga të gjitha format e dhunës, megjithatë më duhet të raportoj se nga baza e krijuar e të dhënave për raste të dhunës familje, deri me tani janë mbi 1700 raste të raportuara. Do të thotë, dhuna në familje është shumë prezente në shoqërinë tonë dhe është një dukuri shumë shqetësuese. Megjithatë, shteti nuk ka mbetë mbrapa në marrjen e masave dhe hapave që duhet i ndërmerr me qëllim të luftimit të kësaj dukurie kaq të rëndë dhe të shëmtuar për ne. Në këtë drejtim, janë kriju politika gjithë përfshirëse dhe të bashkëndruara, ku merren të gjitha masat përkatëse për të parandaluar dhe luftuar këtë formë të dhunës. Në këtë rast, falenderoj të gjitha agjencitë ndërkombëtare që kanë dhënë një kontribut të mbështetje të veçantë institucioneve të Kosovës, edhe zyrës të cilën unë e udhëheq në krijimin e mekanizmave koordinose si ato kombëtare ashtu dhe lokal, që bashkëndrojnë dhe koordinojnë aktivitetet dhe punët në parandalim dhe në mbrojtje të viktimave të dhunës. Përveç kësaj ka kriju politika dhe mekanizma për parandalim duke marrë masat nevojshme me synim çnjërosjen e paragjykimeve, zakoneve, traditave dhe të gjitha praktikave të tjera që bazohen në pabarazi gjinore. Në këtë rast, nuk muj pa përmend që Qeveria e Republikës Kosovës është në zbatim të një strategjisë së dytë kombëtare për mbrojtjen nga dhuna në familje, strategji e cila politikën e vetë ka të bazuar në Konventën e Stambollit dhe në 4 shtyllat kryesore që i përmban kjo konvent. Kosova ka marrë masat nevojshme legislative dhe masa tjera për të mbrojtur gjitha viktimat nga akte të mëtejshme të dhunës. Në këtë rast duhet me përmend ligji për mbrojtjen nga dhuna në familje, i cili është në fazë të vlerësimit të nevojës për ndryshim dhe plotësim, duke ju përshtatur nevojave dhe kërkesave aktuale. Pastaj kemi ligjin për parazit gjinore, ligji kundër diskriminimit dhe ligje tjera që mbrojnë dhe promovojnë barazinë gjinore. Ka kriju mekanizma koordinos për të garantuar bashkëpunim efektiv midis të gjitha agjencive shtetërore, përkatëse siç është policia, gjyqësori, prokuroria dhe të gjitha agjencitë në zbatim të ligjit. Ka aprovuar masat e nevojshme legislative për të ofruar viktimave mjetet ligjore të mjaftshme dhe efikase. Në këtë rast duhet me përmend që Kosova për dallim nga rajoni ka të krijuar një mekanizëm mbrojtës për viktimat, që është zyra për mbrojtjen e viktimave, që në çdo rast ofron ndihmë dhe mbështetje viktimave të dhunës. Ka hartu ligjet që garantojnë të drejtat e viktimave për të kërkuar kompenzim, që
që shumë vendet rajonit nuk e kanë, edhe pse është paraqit nevoja që edhe ky ligj të plotësohet dhe ndryshohet me qëllim që të rritet sa më tepër zbatimi i tij në praktikë, sepse rastet e kërkesave nga viktimat e dhunës në familje për kompenzim nga shteti për dhunën që është shkaktuar është në numër të vogël dhe në këtë drejtim është bërë punë e madhe në qëntarmen të përmirësohet këtë gjendje. Ka penalizuar dhunën në familje si vepër penale, gjymtimin e organeve gjenitale, abortin dhe sterilizimin e detyruar, ngacmimin seksual, pra ka plotësuar të gjitha kushtet dhe kriteret që janë përcaktuar në Konventën e Stambollit sa i përket legjislacionit. Janë duke u siguruar mekanizma efikas për integrim të viktimave dhe fuqizim ekonomik mbi bazën e politikave që janë përcaktuar në strategjinë kombëtare dhe në ligj. Në këtë drejtim duhet me pranuar që kemi ngjecje për shkak të vetë gjendjes socio-ekonomike të Kosovës dhe vendit, mundësive dhe kapaciteteve që ka shteti jonë me ofru mbështetje në reintegrim dhe fuqizim ekonomik të gruas. Megjithatë, janë marrë shumë hapa konkret në drejtim të mbështetjes financiare të viktimave të dhunës, qoftë në sigurimin e strehimit të qëndrueshëm të tyre, qoftë edhe në reintegrim përmes aftësimit profesional apo punësimit. Edhe përkundër krejt të arriturave, siç del nga raporti i Osbe-Së, nga anketas që sa du prezantu, dhuna është e pranishme në shoqërinë tonë, e shprehur në format e saj më të vrashta. Andaj është detyrë e qeverisë dhe institucioneve që të punojnë më shumë që politika dhe strategjitë e hartuara të zbatohen në praktikë sa më mirë që është e mundur. Në këtë drejtim, anketa që është dhe raporti që është publikuar sot nga Osbe-Së, padyshim që do të jetë një udhëheqës dhe do të shërbejë për institucionet që të përmirësojnë këtë politika në zbatim të ligjit. Ju falenderoj shumë. Thank you, Mr. Chelaj. Women NGOs in Kosovo have a long-standing Zotë tradition. Qelaj, gratë në Kosova ka një traditë shumë të madhe në ofrimin e shërbimeve të viktimave të dhunës së familje, por edhe për të avokuar për politika më të mira gjinore. Standardet e kombëtare kërkojnë qeverisje për të siguruar mbështetje më të madhe financiare dhe politike për shoqërinë civile. Tani OJQ-t e grave mund të jenë qendrore për mbështetjen e grave në gjithë procesimin e kërkesave dhe pastaj për ofrimin e shërbimeve gjatë punës së tyre. Tani zonja Adelina do të flas pak më shumë sa i përket rolit të këtyre OJQ-ve. Nderuar Presidenti i Republikës së Kosovës, nderuar ambasadore zyrës së BE-s në Kosovë, nderuar udhëheqëse e UN Women në Kosovë, nderuar ambasadori i OSBE-s në Kosovë, nderuar koordinator kundër dhunës në familje, të nderuar pjesëmarrës dhe pjesëmarrëse. Sot kur po bëhet promovimi i këtij raporti të rëndësishëm të OSBE-s, në Gjakovë dhe në komuna tjera, organizatat e grave që ofrojnë strehim për gratë që kanë përjetuar dhunë po përgatiten ta festojnë 20 vjetorin e themelimit të tyre. Në një periudhë kur vendi ende po trasonte rrugën e institucioneve vendore, organizatat e grave të udhëhequra nga nevoja filluan të ofrojnë strehimin e grave dhe të vajzave që po përjetonin forma të ndryshme të dhunës. Disa të tjera tashmë kanë mbi 20 vite që ofrojnë këto shërbime, duke filluar punën e tyre qysh nga periudha e konfliktit të fundit në Kosovë. Ky fakt tregon shumë për rolin e organizatave jo qeveritare të udhëhequra nga gratë në ofrim të një strehe të sigurt për ato gra e vajza, të cilat për fat të keq po përjetonin tmerrin nga familjarët e tyre apo nga persona tjerë të panjohur e që kishin nevojë për një hapësirë të sigurt ku të flenë e ku të gjejnë siguri. Sot, disa organizata tjera të grave festojnë 20 vjetorin që nga themelimi i punës tyre si avokuese për drejtat e grave dhe si nismëtare të krijimit të ligjeve dhe ndryshimeve të ndryshme që sot na sigurojnë barazi gjinore dhe luftojnë forma të ndryshme të dhunës ndaj grave. Roli dhe besimi që këto organizatat grave kanë fituar nga gratë dhe vajzat për shkak të punës së tyre vazhdon të jetë qendror edhe sot 2 dekada pas. Strehimorët dhe organizatat e grave janë dera e parë në të cilën prokasin gratë, të cilave ju janë bërë shkelje të ndryshme të drejtave të tyre dhe janë zëri i parë që reagojnë për çdo padrejtësi që ju bëhet atyre. Përveç kësaj, janë ato që çdo ditë kontribojnë në demokracinë e vendit, në garantimin dhe respektimin e lirive dhe drejtave, duke sjellur ekspertizën e tyre në draftimin e ligjeve dhe harmonizimin e tyre me standardet më të larta botërore dhe europiane.
Kjo punë dhe ky kontribut njihet edhe nga konventat dhe legjislacioni evropian e botror, të cilat qartazi flasin për rolin e organizatave të grave në ofrim të shërbimeve të specializuara për viktimat e dhunës në baza gjinore, si dhe në ofrim të ekspertizës në krijim dhe ndryshim të legjislacioneve të shteteve. Konventa e Këshillit të Evropës për parandalimin dhe luftimin e dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje, apo Konventa e Stambollit, përmes avokimit të organizatave të grave ka filluar edhe Kosova ta zbatoj, duke filluar nga ndryshimi i kodit penal dhe krijimi i linjës buxhetore përstrejmore dhe qendra ditore që ofrojnë mbështetje emocionale dhe ligjore për gratë që kanë përjetuar dhunë. Në nenin e 8 të saj, kjo konvent thotë se institucionet vendore duhet të ndajnë burime financiare dhe njerëzore të mjaftueshme për zbatim të politikave, masave dhe programeve të integruara për të parandaluar dhe luftuar në të gjitha format e dhunës. Përfshirë këtu edhe ato mbështetjen edhe organizatave jo qeveritare dhe shoqërinë civile, pra. Në artikullin e 9 të saj, kjo konvent u bën thirrje institucioneve të vendeve që ta njohin, inkurajojnë dhe mbështesin në të gjitha nivelet punën e organizatave jo qeveritare dhe shoqërisë civile, aktive në luftën kundër dhunës ndaj grave dhe të krijojnë mundësi për bashkëpunim efektiv me këto organizata. Neni 10 i kësaj konvente bën thirrje për bashkëpunim dhe koordinim me OJQ-t e grave dhe shoqërinë civile të nivelit lokal dhe qendror. Tutje, në nenet 20 dhe 25, kjo konvent bën thirrje që të njihet puna organizatave të grave dhe roli i tyre në ofrim të shërbimeve, përfshirë këtu edhe shërbimet e specializuara për viktimat e formave ndryshme të dhunës, dhe po ashtu njeh rolin e organizatave në ofrim të këshillimit ligjor dhe emocional për gratë dhe vajzat që janë viktima të dhunës. Prandaj, le të jetë sot kjo ditë si një nismë dhe një bazament për fillimin e bashkëpunimit dhe njohjes së punës dhe kontributit që organizatat e grave kanë dhe le të shërbejë kjo platformë që vendi ynë, institucionet tona, qeveria jonë, ta njohë dhe ta përkrahë punën e organizatave të grave, duke siguruar zbatim të ligjeve të cilat tashmë na e garantojnë këtë mbështetje dhe duke përmirësuar e ngritur standardet në nivel të Evropës dhe botës perëndimore, synim që të gjithën ne së bashku i kemi. Ju faleminderit. Thank you, Adelina, for pointing out the important role of Shumë bazën Adelina për theksimin e rolin e këtyre organizatave në ofrimin e shërbimeve. Pyetjet nuk janë planifikuar në këtë moment, gazetarët të ftohen që të marrin kopjet e raportit këtu dhe përfaqësuesit e Osbe-Së mund t'ju japin përgjigje gjatë pauzës së kafes ose pas mbylljes së konferencës. Tani të mbyllim pjesën e parë të kësaj konference, sepse duhet të bëjmë një pauzë, por edhe një fotografi grupore. Do të falenderoj panelistët, kërkojmë falje për problemet teknike, pra tema ishte shumë e ndjeshme, po besoj edhe pajisjet e kanë ndjerë këtë gjë. Overview what we actually measured. So we measured, according to the Istanbul Convention, all forms of violence against women, including physical and sexual violence, psychological violence, as well as stalking and sexual harassment perpetrated by partners and non-partners. We also looked into the experiences of conflict-affected women, and I will explain that a bit later more in detail how we did that. We also looked into lifetime experiences and experiences the 12 months prior to the survey.
We had a lot of focus in the questionnaire on consequences of violence, and I will talk specifically about the psychological consequences because they are very often overlooked, as well as into reporting and help-seeking behaviors. And I think what we learned throughout these different studies is that this is the hardest and most long-term to change. It was already said where we had the different surveys done. Coming to the iceberg, and also where Mr. Sachi referred to, just to realize also why these kind of surveys are important. They do cost money, but they also give us a much, much truer picture of what is really happening, because the officially reported cases are in all different surveys only the very tip of the iceberg. Then we have the part of the iceberg under the water, which is what the women decided and dared to share during these interviews. The interviews were done in private, face-to-face, by trained female interviewers. And then we have an unknown number. We have an unknown prevalence, which has to do with shame, but also with the assumption it's a private matter, it has to be handled within the family, and it's not shared. And you will see later that in Kosovo, the share of women who believe in this is very high. So we also had a qualitative part, so it was a representative survey, so the data you have is representative of the population here. So it's not just a survey under many, it is really very credible and solid, and I think it can be used for many years. But we also had expert interviews, we also had focus group discussions to better understand the data and to have the voice of the women. And throughout the report, you will find quotes from the focus group discussions, but also from women survivors of violence, which were interviewed in depth to better understand how this affected their whole life. We already talked about this, it's the same methodology from the FRA. And then we had, throughout these different studies, we had always the same questions. So the data is comparable within the region we covered, but it's also comparable to the data from the EU countries. So coming to an overview, so if you want to have a quick overview of the data, you go to the report and you look into, after the executive summary, you have a 2 pages infographic. And that's where you have it at a glance, all the different dates and everything, data and numbers and an overview of it. I think just to say that in all studies we found non-partner violence is always the lowest number, current partner violence follows, the highest number is always the previous partner. I will talk about this later. And then psychological violence is always the most prevalent one, which happens between the intimate partners. And then follows sexual harassment and stalking. So just to get a picture, and it's exactly the same picture we have here in Kosovo as well. I want to talk also, yes, that's what we already heard, so this is how common it is. Throughout the report, you will find also comparisons with the EU averages to also help policymakers to see and place themselves here. And then you can also find attitudes, and we asked about certain opinions, what do you agree or not to. And what I want to say here is that these attitudes, we call them silencing and victim blaming. So these are women who agree to this or not agree to these statements. And you can see here that half of the women in Kosovo agree that it's a private matter. And I think this is the silence we have to break. This is really a big task, but also others like women exaggerate the claims, or women are raped by strangers. We see in the data, no, the perpetrators of sexual violence, the majority is actually an intimate partner, and it's not a stranger on the street. Psychological violence. So psychological violence is a difficult concept. It's difficult to understand, but it's also difficult actually to
prevent it, and at the end also to prosecute or to bring a perpetrator to punishment at the end. So here's a short overview of what we asked and what psychological violence encompasses. It's economic violence, so it has to do with decision-making on the money spent. It's controlling behaviors. You can see that the controlling behaviors are the highest in Kosovo, which has to do with restrictions in seeing friends, using social media, what the women are wearing, what are they allowed, who they are allowed to talk to, who they're allowed to see. And then we have so-called abusive behaviors, which is threatening behavior, yelling, smashing things, so making the woman afraid. And then using women's children to blackmail or abusing the children actually. This is also a percentage you can see here. What we found in the qualitative research is that very often psychological violence is a precursor of physical violence, or it goes hand in hand. But psychological violence is very hidden. You don't have bruises, you don't see it, but it's happening and it is very closely connected. Intimate partner violence, so here you see the differences between the current partner and the previous partner, but you have to be very careful in assuming that the current partners are maybe less violent. Maybe some of them are, but of course it's much easier for a woman to talk about something which has happened in the past. She has no fear anymore and she has made herself independent from this partner. So the previous partner violence maybe gives an indication of what might be the real picture with the current partner violence. The SDG indicators, we talked about that, so the data also provides this and can be used also in the future. There are two. One is about sexual violence. The numbers, the percentages are very low. That's normal, it's always very low. It's the form of violence which is least reported also in this kind of interviews and surveys. It's the most taboo, it's the most shameful thing to talk about. And the other one is then always about the last 12 months. This is chosen to give a chance for seeing changes, because you change your policies, you change your activities, you change prevention, and then actually the most recent time, there you should see changes, because the lifetime, of course, can also change, but it's more difficult to spot. This is about sexual harassment, and also what is sexual harassment. So we have listed a little bit the most serious forms as well. So this is where you really intrude into someone else's privacy, so touching, showing pictures, hugging, things like that. And here you see there's quite a big difference between the EU average and the data for Kosovo. And we also found in the qualitative research, this has a lot to do with recognition of women themselves, what is actually a compliment and what is actually a sexual harassment. So this is very clearly, we can see it. We can also see a lot of online sexual harassment also here. So I think this is really something to address, especially for the younger generation. It becomes very normalized already. It's not only an issue in Kosovo, it's I think everywhere we have this issue. Coming now to the consequences, to the psychological consequences as well as the physical consequences. I want to just show two main slides and then talk about this behavior reporting and how. So psychological consequences are pasojat psikologjike zakonisht anashkallohen. Nuk janë edhe aq të qarta, aq të dukshme, aq vizibile, janë pasojë afatgjate që mund të përfshin vështirësi në gjumë, depresion, ankth, sulme paniku dhe siç mund të shihni shumë prej grave që kanë raportuar të tilla se kanë përjetuar dhunë
kur kemi pyetur se çfarë ka ndodhur pas incidentin më të rënd që ka përjetuar, cila ka qenë pasojë, si ka bërë ajo që të ndiheni, këto janë shifrat që kemi raportuar. Pra nuk kemi luar në të gjitha format, por vetëm ato më të rëndat. Pra, nuk është e mundur që të pyesim, të bëjmë buletin për të gjitha incidentet, të gjitha përjetimet, por ato kryesorët e kemi mbuluar. Kur flasim për pasojat fizike, lëndimet fizike nga incidenti më i rënd që i ka ndodhur, që mund të shohim që sigurisht edhe në studimet dhe anketat e tjera, më të rëndomtat janë mavjosjet, gërvishjet, por ka edhe lëndimet e tjera mjaft të rënda. Të kthehemi tani kërkimit të dhunës dhe sjelljes së raportimit të dhunës. Duke filluar nga policia, kemi pyetur gratë dy pyetje. Së pari, a e ke raportuar vetë rastin tek policia? Kjo është një veprim, kemi të bëjmë një veprim shumë aktiv, ku familja pret që martesa të funksionojë, është pavarësuar, duhet mendoj për fëmijët, por pastaj e di se duhet të shkojë dikund dhe t'i thotë fjalë mjaft turpëruese për veten e saj dikujt të huaj. Kjo do të thotë që raportimi nga ana e saj është i rrallë dhe më duhet ta pranoj për fat të keq është shumë i ulët edhe në Kosovë, posaçërisht për dhunën nga partneri aktual, por edhe për dhunën nga jo partneri që më ka befasuar shumë, sepse zakonisht ajo raportohet më shumë. Me që këtu nuk e kemi atë rrezikun e menjëhershëm, e kemi një lloj pavarësie, kështu që kjo është diçka që duhet pasur parasysh për të parë se mund ta trajtojmë këtë. Dhe tani shkojmë tek arsyet pse nuk e kanë raportuar. Pra në anën e majtëmërisë në organizatat e tjera, për shembull kemi pyetur për shërbimet shëndetësore, qendrat e shëndetit, spitalet, shërbimet sociale, OJC-të specializuara, organizatat e tjera, dhe ajo që shohim këtu në Kosovë, që është mbase gjetje shumë pozitive, është se 8% të grave kanë kontaktuar me strehimorët apo me organizata që mbështesin viktimat, që është një shifër mjaft e lartë. Mendoj që shihet kjo se është bërë punë e mirë në Kosovë, por do të shohim më vonë që gratë vërtet nuk janë të informuara sa duhet për këto shërbime. Pra, nëse kur të kishte një informim më të madh për këto, do të mund të kishte edhe një përqindje më të madhe. Po ashtu kemi pyetur pse nuk e ka raportuar dhunën. Mund të shohim që shumica e grave kanë menduar që është çështje private, nuk ka dashur ta ndajë atë me të tjerë, e ka trajtuar vetë, apo madje nuk ka shkuar mendja fare tek raportimi apo tek kërkimi i ndihmës. Dhe kjo është diçka që kemi parë edhe në ulimtimin kualitativ, që është një lloj normalizimi i sjelljes, një lloj pranimi i saj se ky është fati im dhe kështu është tash jeta ime dhe se më duhet ta pranoj atë. Kjo është ka të bëjë me sjelljen dhe vërtet ndryshimi i kësaj sjellje, këtyre qëndrimeve kërkon kohë. Në pjesën kualitative jemi munduar të kuptojmë më shumë këto të dhëna dhe kemi parë 4 arsye kryesore se pse gratë nuk raportojnë dhe pse nuk kërkojnë ndihmë. E kemi natyrisht turpërimin së pari, posaçërisht kur flasim për sulmet nga të huajt, nga jo partnerët, por edhe turpërimi për të raportuar partnerin aktual. Pastaj kemi frikën, pastaj mosbesimin tek shërbimet, dhe kjo ka të bëjë me besimin se këta profesionist nuk do të më besojnë, apo do të thonë, jo, kjo nuk është rast i rënd. Posaçërisht kur flasim për dhunat që mund të mos jenë fizike. Pastaj kemi arsyet financiare, besoj që gjithë jemi koshient për këtë, kjo është një çështje mjaft e përhapur edhe në rajon, edhe në tërë botën, por dhe pastaj, siç përmenda më herët, kemi një mungesë të informatës, mungesë të njohurisë se çka përbën dhunë, edhe supozimit që shumica e llojeve të dhunës nuk do të merren seriozisht dhe nuk do të kuptohen nga ta. Shkojmë tash tek ndërgjegjësimi, kemi pyetur gratë se a dini çfarë të bëni nëse do të përjetoni dhunë, dhe këtu shohim që shumë gratë nuk dinë dhe besoj që kjo është një fushë që mund të adresohet
ku gratë mund të informoheshin më shumë. Tani të shkojmë tek ekspozimi ndaj konfliktit dhe ai që kemi që quajmë perspektiva e konfliktit dhe që ka prekur këtë pyetësor njëjtë sikurse në rajon. Kemi pyetur gratë nëse kanë përjetuar konflikte armatosur dhe pastaj kemi pyetur se çfarë kanë përjetuar më saktë në mënyrë që të identifikojmë gjëra më specifike. Natyrisht ne dimë se të shoqëria është prekur nga konflikti, por kemi dashur të shohim në mënyrë më specifike se në çfarë mënyre drejt gratë janë prekur nga konflikti. Kështu që kemi pasur pyetje për dëmet e pronës, nëse është dashur ta largohen nga shtëpia, nëse dikush ka vdekur, nëse burrat kanë qenë jashtë shtëpisë. Këto janë pyetjet që ne kemi përdorur për të identifikuar këto. Dhe pastaj kemi pasur disa pyetje pasuese dhe këto janë rezultatet. Këto pra kemi pyetur për në atë kohë kemi pyetur ku jetoni. Në ka pasur shumë zhvendosje, shumë largime nga shtëpia. Kjo nuk do të thotë që më dhe mos ka ndodhur. Këto për në kohën kur ke jetuar, ku ke qenë, cila ka qenë përjetimi yt, cili ka qenë përjetimi yt. Dhe këto janë disa të dhëna, kërcënimet, theksimet, por dhe praktikat e tjera të rënda dhe në hulumtimin tonë kur kemi hyrë në shumë detaje jemi friksuar që mos të bëjmë ritraumatizim, prandaj jemi munduar të pyetjet i marrim në nivel më të përgjithshëm. Pastaj kemi munduar të pyesim gratë e prekura drejt për së drejti nga konflikti nëse incidenti i tyre më i rënd i përjetuar i dhunës ka qenë i lidhur me konfliktin apo jo sipas mendimit të saj. Pra, ky është rezultati sipas kujtesës së viktimës. Dhe këto janë rezultatet nga kjo. Nëse mund të kalojmë tash tek konkluzat, besoj që panelistët vetëm se i përmendën disa prej këtyre, kemi përfundimi lidhur me normat dhe qëndrimet shoqërore që kontribuojnë në pabarazinë gjinore dhe në stigmën që lidhet me raportimin e dhunës dhe kërkimin e ndihmës. Dhe kjo duhet trajtuar. Pastaj legjislacioni duhet të implementohet më mirë. Kjo është çështje, më duhet të them, jo vetëm për Kosovën, është një diçka që kemi vërejtur edhe në të gjitha vendet e rajonit. Pastaj kemi zbrastira në ofrimin e strehimoreve. Unë di se ka pasur përpjekje të shumta, sidomos kohëve të fundit në këtë drejtim, por unë shpresoj që do të vazhdojnë edhe më tej këto përpjekje për të përmirësuar këto shërbime. Pastaj të gjitha gratë që kanë përjetuar dhunë të lidhur me konfliktin, vërtet kanë nevojë për më shumë mbështetje. Rekomandimet po ashtu janë mjaft të qarta, të ndryshohet ligji përkatës zbatimit i tij, të shihet vërtet a funksionon si duhet, kemi një ligj, aplikojmë si funksionon, a ofron vërtet atë që ne dëshirojmë, cili ka qenë qëllimi yt. Pastaj bashkëpunimi dhe trajnimi, së fundi kam qenë në një konferencë botërore për dhunën në baza gjinore dhe për qasjen multisektoriale. Në vërtet, qasja ndërinstitucionale multisektoriale është mënyra më e mirë për të ofruar mbështetje, përkrahje, mbrojtje, parandalim për gratë dhe për të mbrojtur atë anën e familjes në fund të fundit. Por vërtet kërkon përpjekje të shumta. Duhet punuar së bashku për këto shërbime. Shërbimet e specializuara, sidomos për viktimat përkatëse që vinë nga visit rurale, nga të tjera, si dhe gratë me aftësi të kufizuara, duhet të forcohen. Edukimi dhe shpërndarja, për këtë kemi folur po ashtu, kjo është shumë me rëndësi. Edhe dua të ndaj një historie. Dje shkova në një restorant të vogël afër hotelit dhe ishte një kamarier dhe natyrisht në Kosovë ai dinte gjermanisht, anglisht, filluam të bisedojmë, filloi të më pyes sepse jam këtu, i tregova për anketën dhe ai më thotë është shumë mirë që po ndodh kjo, sepse unë po du me bë gjërat më ndryshe. Dhe kam filluar të bëj gjërat më ndryshe me gruan time. Po e dini çka? E kam babën edhe më duhet t'i kundërvijim, ai nuk pajtohet me këtë ide timen që duhet ta bëj ndryshe. Dhe e kam vështirë, sepse duhet të kundërshtoj babait. Dhe
të tilla përvoja kam dëgjuar edhe nga të tjerët, nga burrat edhe në vendet e tjera të rajonit. Njerëz që duan të bëjnë ndryshim, por vërtet dëshirojnë inkurajim për të arritur këtë ndryshim. Ju faleminderit shumë. Shpresoj që keni pyetje. Faleminderit shumë Serani për një prezantim kaq të thellë dhe gjetjet janë mjaft të harmonizuara dhe do të na japin informata të mjaftueshme në kuptimin që të punojmë në mënyrë më të bazuar, më të argumentuar. Tani do të hap fjalën për pyetje dhe ju kërkoj që të më sillni një lloj mikrofoni, ashtu që të marrim pyetjet. Kolegu jo nga UNFPA. Hello, this is Visara Buikonimani. I'm head of office of United Nations Population Fund, also one of the supporters of the survey. Për populatë OKB-s, kam qenë pjesë e kësaj ankete, dua t'ju uroj për këtë dokumentim, siç e tha ambasadori, të asaj që tashmë e dim, por është shumë ndryshe kur është dokumentuar si fakt. Dhe është një dokumentet i çmueshëm për gjithë ne. Dhe këtë po e thëmë sidomos në kuptimin e OEQ-ve dhe agjencive të OKB-s në mbështetje të institucioneve në adresim të kësaj dhune. Tani kam shkuar shumë shkurt në rekomandime dhe një për rekomendeve që kam është që përmendet shëndeti shumë, por nuk ka ndonjë rekomandim për Ministrinë e Shëndetit dhe më duket pak sa e çuditshme duke pasur parasysh që shumë shpesh gratë si front i parë, gratë shkojnë tek mjeku apo tek profesionistët shëndetësor. Tani, nuk e di se sa është e mundshme që të ndryshohet, por me të vërtet besoj që Ministria e Shëndetësisë duhet jetë shumë e angazhuar, shumë e përfshirë si institucion kyç në luftimin e dhunës ndaj grave, sidomos në kuptimin e dhunës në familje, por edhe dhunës seksuale në përgjithësi. Tani, kur flasim për dhunën seksuale, doja të komentoj. Duke thënë që duhet të sigurojmë që këtë mos kemi këtu në Kosovë, nuk kemi fëmijë nga përdhunimi, por nuk i ofrojmë trajtim grave për dhunën seksuale, në kuptimin e parandalimit të shtatzanive të pa dëshiruara dhe pastaj sëmundjeve të ndryshme siç janë edhe HIV/AIDS. Dhe kjo është shumë e nevojshme. Tani ju e përmendët edhe punën me burrat, po me meshkujt, pastaj me prisit fetar. UNFPA është duke punuar shumë në këtë drejtim dhe po ofrojmë kontribut të madh duke dhënë perspektivën e asaj se çfarë thot feja në kuptimin e dhunës me bazë gjinore, sidomos në bashkinë islame, ku ende ka ca keq kuptime që Islami në një farë mënyrë lëvdon apo e aprovon në një farë mënyrë dhunën ndaj grave. Në anën tjetër, sa i përket edukimit në shkolla, është një gjë qendrore me cilën duhet punojmë me Ministrinë e Arsimit më së pari, por edhe të fillojmë ndryshimin që në familjet tona, siç i kemi thënë më herët, ne jemi vetë ata që do të fillojmë ndryshimin që duam ta shohim. Dhe duke qenë kosovar, duhet të fillojmë të trajtojmë fëmijët tanë njësoj, djemë dhe vajza. Fatkeqësisht, ne i trajtojmë në mënyrë të pabarazueshme, i japim përparësi djemve dhe tani një informat tjetër është që ne ende bëjmë abortime për zgjedhje të gjinisë, pra gratë që kanë 3 ose 4 vajza, priren të bëjnë abort për të arritur tek djali. Kështu që diskriminimi, siç e them fillon që në mitrën e gruas, dhe kjo duhet ndryshoj në shoqërinë e Kosovës, e pastaj të shkojmë me tutje. Shkollat janë pika tjetër hyrëse në cilën duhet të fokusohemi dhe Ministria e Arsimit është në proces të finalizimit të kurikulave për sistemin arsimor, ku këta stereotipa gjinor, po flas posaçërisht për dhunën me bazë gjinore, trajtohet në perspektivën e të drejtave të njerëzit dhe pastaj në perspektivën arsimore ose edukative. Një gjë që më bëri përshtypje dhe nuk thuhet shumë në Kosovë, por e pash që është në anketën tuaj,
është dhuna ndaj grave të moshuara që normalisht nuk raportohet apo as nuk merret parasysh. Edhe me të vërtetë duhet ta diskutojmë në mënyrë shumë më serioze dhe ta marrim shumë më seriozisht këtë çështje në tërësi. Pra, përgjithsisht janë gratë e reja në moshë riprodhimi që përmenden, por janë edhe gratë të moshuara që janë të varura tërësisht nga familjarë të tjerë. Edhe duhet të ketë raste të tilla që nuk raportohet në fare. Nuk dua të marr më shumë kohë, kaq nga ana ime. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Tani duke ju kthyer sektorit shëndetësor, sigurisht sektori shëndetësor shumë me rëndësi e shihni në të dhëna. Kemi pasur diskutim në Treza Trumbullakta ku kemi shpërndar draftet e raportit dhe kemi diskutuar rekomandimet e tilla dhe në atë kohë të gjitha palët relevante kanë qenë aty, por nuk është se kanë ngritur si nevojë aktuale, po besoj mu për këtë nuk është në rekomandime, por për shkak se të dhënat e mbulojnë e trajtojnë sektorin si të tillë, është konkluz e përkryer, normalisht që do të mbështesim punën në këtë drejtim. Më duhet ta shtoj edhe një gjë tek përfundimet e shkëlqyeshme, sidomos tek çështja që ju përmendët për fëmijët nga përdhunimi dhe se si të mbështeten gratë e viktimizuar nga dhuna seksuale. Ka disa shifra aty, mund të jetë problemi tek shërbimet. Unë vi nga Maqedonia e Veriut, ne kemi një krizë një qendër të krizave të përdhunimit dhe ka një qasje multisektorale ku merren të dhënat për raportim. Nga viti i kaluar kemi 35 viktima vetëm në qendrën e Shkupit që janë raportuar më herët, por që nuk janë raportuar si përdhunime. Tash, pra kemi 35 gra që kanë raportuar përdhunimin në vitin 2018, pas themelimit të qendrës. Kështu që ky është një rekomandim të çmueshëm dhe gjithmonë mund ta ndolidhim këtë me gjetjet e raportit tonë. Nëse ka pyetje të tjera, Valentina nga Osbe-Së. Mirëmëngjes të gjithëve, unë jam Valentina Bejtullah Torjakua dhe punoj në misionin e Osbe-Së në Kosovë. Tani, sa për të dhënë një lloj shpjegimi sa për këtë gjetjeve dhe përfundimeve, Osbe-Së në vitet e fundit ka qenë shumë i angazhuar në mbajtjen e punëtorive dhe tërheqjeve të ndryshme për ofruesit të shërbimeve të ndryshme, duke përfshirë këtu Ministrinë e Shëndetësisë, ashtu që të rritet shkallësia aftësitë e tyre dhe kapacitetet e tyre në kuptimin e procedurave standarde veprimit në trajtim të viktimave të dhunës. Pra jemi shumë të angazhuar në këtë drejtim dhe por siç e tha dhe kolegja, draft raporti apo versionet të ndryshme të raportit janë shpërndar tek palët të ndryshme lokale dhe ndërkombëtare. Antarët e grupit të sigurisë gjinore nuk kemi marrë komente të këtilla nga ta, megjithatë do të vazhdojmë punën në përbashkët edhe me profesionistët shëndetësorë dhe ky është synim i joni afatgjatë. Edhe për ne pra janë shumë të rëndësishëm, shumë qendror, janë reaguesit e parë në rastin e dhunës së familje dhe normalisht në çfarë do lloj dhune që përjetohet nga gratë. Edhe një pyetje këtu. Tani do të kaloj në gjuhën shqipe. Lutëm të i vendosni kufjet e përkthimit. Përshëndetje. Jam veprore shehu nga organizata Medika Kosova me Selinë Gjakov, që ofrojnë mbështetje psikosociale, juridike, fuqizim ekonomik, kryesisht për gratë që kanë qenë viktima të dhunës seksuale gjatë luftës, por në të njëjtën kohë, qoftë si pasojë apo e traumës së luftës, por edhe viktimat e dhunës në familje.
Unë kryesisht deshta me bo pyetje rreth këtij studimi lidhur me metodologjinë. Arrita ta lexoj, do thot ka qenë përzgjedhja e grave të intervistuara me rastësi, që i thonë gjuhën anglize random selection, me qenë se punojmë me një kategori shumë të ndihshme të grave dhe kemi marrë gjithmonë për bazë, gjatë përkrahjes dhe ofrimit shërbimeve, ndikimin shumë dimenzional të traumës të këto gra, kisha dasht me ditë si është bërë përzgjedhja, edhe është përdor apo shfrytzu asistenca apo konsultimet me OJQ dhe strehimoret që ofrojnë shërbime për këto gra, me qenë se për këtij numri mjaft të madh të grave të anketuara ka dalë edhe një numër, një përqindje mjaft të madhe e tyre që vërtet e kanë dëshmu se janë viktima të dhunës mbi baza gjinore, posaçërisht jam e shqetësuar për gratë që vërtet kanë përjetuar dhe dhunë seksuale, qoftë nga partneri, qoftë nga bashkëshorti, por edhe nga. Po më intereson gjithsesi si është bërë përzgjedhja dhe është ofruar përkrahje gjatë procesit të intervistimit dhe pas procesit të intervistimit për këto viktima. Edhe e dyta, me qenë se jemi specializuar në farforme në ofrimin e shërbimeve për gratë që kanë përjetuar trauma të dhunës seksuale gjatë luftës dhe që janë shndruar më vonë edhe në viktima të dhunës në familje, a keni marrë për bazë edhe këtë faktorin traum të luftës në gjenerimin e dhunës mbi baza gjinore, dhunës në familje të rastet që ju i keni intervistu? Faleminderit. Thank you very much for your very good question. Pyetjet shumë të mira. Sa i përket mostrimit, është probabilitet rastësor. Pra, çdo grua ka pasur gjasë që të zgjedhët për mostrën dhe mu për këtë të dhënat janë reprezentative për populatën femërore. Sigurisht, kemi menduar për ritraumatizimin apo traumën e këtyre grave. Shumë shpesh, gratë kanë pasur për herë të parë intervistën e tillë mbi ato se çfarë kanë përjetuar. Kështu që intervistuesit tanë kanë kaluar një lloj trajnimi duke përfshirë edhe nga kolegët e rrjetit të grave të Kosovës dhe kemi pasur pashtu secili intervistues ka pasur informatat në dispozicion për t'ia dhënë gruas për t'u drejtuar nëse ka pasur nevojë. Pra, secilës grua i është ofruar informata atillë, do thotë ka pasur ndarje të informatave dhe pastaj përgjatë gjithë punës që nga fillimi kemi informuar OJQ-t dhe strehimorët që do ta bëjmë këtë anketë, kanë qenë të vetëdijshme të gjithë, pra, dhe pastaj këto intervistat më të thella me të mbijetuarat e dhunës ka pasur pjesëtar të OJQ-ve që kanë punuar në këtë fushë, do thotë edhe në diskutimet e grupeve të fokusit. Pra, jemi siguruar që të bëjmë çdo gjë që ka qenë e mundur. Tani për t'ju kthyer pyetjes së dytë tuajës, dhe ju falenderoj shumë për të. Nuk desha ta zgjas prezantimin, mu për këtë nuk e theksova. Kemi pasur këtë modulin e konfliktit dhe këtë kemi thelluar pak më shumë edhe në rastin e Kosovës. Ato që kemi parë në të gjithë rajonin, jo vetëm këtu, është që burrat që kanë qenë luftëtar apo janë angazhuar në konflikt kanë traumën vetanake dhe kjo përkthehet fatkeqësisht në prevalencë më të lartë të grave në kuptimin e dhunës nga partneri intim, pra partneri intim që ka qenë pjesë e konfliktit ose që ka marrë pjesë aktive në konflikt. Pra ka shumë të dhëna që tregojnë. Pra i kemi pyetur gratë. A ka qenë burri juaj, partneri, ka pasur ankth apo depresion apo stres posttraumatik e kështu me radhë, dhe kur gruaja ka thënë po, tash në këto raste prevalenca shkon më lart.
këto kanë qenë në të kaluarën, por ende mbijetojnë, sepse ne kemi biseduar për normat e prevalencës në 12 muajt e fundit. Dhe kjo duhet të adresohet, dhe duhet të adresohet për të dyja palët, jo vetëm tek gruaja. Sepse të dyja palët janë viktima të një përvoje të mëhershme. Ka pasur edhe hulumtime të ndryshme, edhe në kuptimin e vlerësimit të ndikimit, në kuptimin çka ka funksionu si ndërhyrje, si intervenim, çka duhet të bëhet, edhe në dhunën në familje dhe pastaj nga partneri intim. Dhe kjo duhet të bëhet kur punohet me të dy, do të thotë me dy partnerët në çift. Dhe kjo është diçka që duhet të trajtohet më thellësisht dhe duhet të bëhet më shumë. Dhe pastaj standardet e metodologjisë janë shumë të qarta në kuptimin e punës me kryesit të dhunës, me burrat që kanë qenë ushtrues të këtij aktiviteti. Do thotë kjo është një prej sfidave që Kosova ka, do thotë themelimin e programeve të tilla të trajtimit të kryesve të dhunës. Në një pyetje tjetër nga dikush tjetër? Mirë atëherë. Do ta përmbyll këtë diskutim paneli, këtë prezantim në fakt, do t'ju kërkoja që të gjithë të merrni kopje të raportit dhe çfarëdo qoftë që mendoni që nuk është e qartë, ju lutem t'i drejtoheni misionit Osbe-Së në Kosovë, do të koordinohemi mes vete dhe ju lutem na konsideroni si partner aktiv në çdo aktivitet që keni në lidhje me dhunën ndaj grave dhe vajzave në Kosovë. Ju falenderoj shumë. What? Say it. No, I really want to thank everybody involved, especially my colleagues in OMIC, but also colleagues from Ipsos Mori, who were the company who did this survey for us. Yeah, Tanya, thank you.